Mirdita, dysë të orë të fundit kanë qenë orë të përjetimeve të rënda për familjarët oficerëve të rënë në krye detyrës më 7 gusht të vitit 2009 për policinë e shtetit dhe për gjithë qytetarët shqiptarë, si pasojë e një vendimi kriminal të disa gjyqtarëve që meritojnë plotësisht të bashkohen prapa hekurave klientëve të tyre. Kam pritur këto 28 orë sa të sigurohesha që ky krimi njerëzve me imunitet ligjor dhe kushtetus të mos kishte si përgjigje vetëm një deklarat publike, por dhe një reagim të fort e të vendosur, si edhe një proces të qartë dhe ligjor. Edhe pse nuk mund t'jap detaje, deklaroj se operacioni Forca e Ligjit është vënë veprim të plot për të adresuar me të gjithë forcën e së drejtës atentatin e qartë, brutal dhe skandaloz, që është bërë drejtësisë në vendin tonë, sakrificave të panumërta dhe gjakut të derdhur nga qindra punonjës të policisë shtetit shqiptar për gjatë 3 dekadave të fundit. Nuk mund dhe nuk do të ketë paqe në shpirtin e policisë shtetit, por edhe as tekun si ministri i brendshëm, derisa ky vendim jo vetëm të zhbohet nga gjykata e lartë, por edhe derisa autorët e këtij akti pa shembull dhe fyes për gjakun e gjithë dëshmorëve të policisë shtetit të përballen me ligjin dhe drejtsinë e vërtetë. Personat me profil të lartë kriminal, në shumicën e tyre janë sot prapa hekurave si rezultat i vullnetit të kësaj shumice qeverisëse për të luftuar pa kompromis krimin e organizuar dhe një polici të reformuar e të motivuar për të imponuar fuqinë e ligjit në bashkëpunim edhe me agjencitë e tjera ligjzbatuese. Ata që kryuan kushtet dhe lejuan rritjen e kriminelëve me profil të rrezikshëm dhe që jo rrallë u bën njësh me ta, sot lajnë duart, madje përpiqen të krijojnë edhe kapital politik. Por qytetarët shqiptar i njohin mirë si arkitektët e djeshëm të një sistemi pa drejtësi, ashtu dhe perspektivën e pashmangshme të një reforme historike në drejtësi, e cila po thellohet fal vullnetit ton të palëkundur, por që nuk mund të quhet e kryer për derisa raste si ky i fundit na dëshmojnë se ende njerëz të çartur, pa feja dhe të veshur me petkun e së drejtës çmenden për para parave të krimit. Po aq të çmendura janë dhe reagimet e mostrave politike që përpiqen të keq përdorin dhe ta kthejnë në armë kundër qeverisë vendimet e disa gjyqtarëve që ata vetë i kanë ushqyer gjatë viteve të qeverisë së tyre, në simbioz me një sistem drejtësie të korruptuar dhe me rrjete e grupe kriminale që u rritën në hijen e tyre. Unë i siguroj qytetarët shqiptar dhe familjarët e dëshmorëve të atdheut nga rrethe policisë shtetit se përgjigja e institucioneve do të jetë e fortë, ligjore, në përpjestim të drejtë dhe në respekt të plot me thirrjen që buron nga amaneti i atyre burrave të policisë shtetit shqiptar që dhanë jetën për një Shqipëri më të sigurt dhe më të drejtë. Faleminderit.